kultura e OQQ-s nga kryet e kryet totalin Smail Latifi, që për general, për shtarë për dhe gjithë ju ta si për talishme. Êshtë nderi malë që jemi sot malë, që gjithë këtë të bashkë, që ta e kërtojnë këtë punë, të apneu kombit dhe të fejës. Dua ta si për ndaljen të diçka në një rast e cilë është shumë asi i veçantë të këtëra, edhe deri i tri shkronjeve të artët të cilët i kemi mbrapa këto u që kënë. Ju kisha ljut populli ta e ndaroni ushtrin qëtërimtarët Kosovës është e dalur nga një zori malë, të themi kështu në gjurë Shqipe, e cila ushtrin në kam prëgjën pragun, derin, patanin edhe ftyrën tonë shqiptare. Andaj, kultivoni në përshtëpijet e juja, kultivoni në përfëmijet e juja atë dhe dashurin, kultivoni që të mësoni se ushtria në qëtërimtare Kosovës është aja cilin në nasi përri, që t'jemi sot edhe ta egzojnë këtë vend. Respekte për ushtrinë qëtërimtare Kosovës dhe për gjithë kausat qoftë ata të rënët edhe qoftë ata të gjallë. Një falënderi shumë që keni marrë pjesë në këtë kohë, ka që ka të fakulla për nëzit, kryetarë që është nderum edhe i respektum, ju asin në generali, ushtarë, dhe të tarë në miljarë në gjithë tjë. Dhe e që, në në përë që. Ajo thëmë në ullet, po që. Shë, a kryetarë, në po pasë, a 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 pasë, e historisë tonë, personalitetin kontarë dhe tërparë, shemë një dimë që e unë me një milion të njështë. Më të rjecë, në ndi. Në ndi. Në ndi. Ndërështë, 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 ndërështë,